Në përputhen si që ishte lajmëruar Hyri dhe Mevlani. Hyri ati shkaktoj disa polemika e mund të themi se Mevlani nuk u pridhaq mirë sa ana ditën e djeshme, si nga disa vajza por edhe nga djemt. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Po një nga vajza që e priti me busqeshje, ishte konkurentja e ri nga Kosova, Rusia. Detaj cili u evidentua edhe nga Ariani. Ajo nuk e la me kaq, por i kërkoj një këng dhe përgjigjen e Mevlanit nuk e prisnim. Filove direkt me preferinca. Ato që kanë marrë këngën e kanë merituar këngën, i tha ai. Unë e meritoj edhe më shumë, i tha Rusia. Dyti bëj se kam problem, i tha më pas Mevlanit. Rikujtojmë se Mevlani dhe Lediana mund të mos jenë bashkë, por kënga që ish konkurrenti për puthën i kushtoj asaj nuk mund të harrohet lehtë, edhe pse tashmë me disa ndryshime.